Papun si, krizë ekonomike, politike ka rigave, këto janë fjalet të qytetarve të komunës së Ulqinit në ditën e ndërrimit të viteve, në pyetjen se ku do të kalojnë këto fest, përgjigja atyre për mikrofonin e televizionit e UTA, është shtëpia. Vetën e ri shtëpi. Po ku mi prin shtëpi, s'kena mundësi. Ka shumë nga qytetarët të cilët ngurojnë të flasin dhe të përgjigjen, duke arsyetuar sjelljen e tyre me lodhjen 40 vjeçare të fjalëve të cilat po bien në vesh të shurdhër. Qytetarët shqetësimin më të madh të tyre si prind e kanë për fëmijët e tyre, për rininë e Ulqinit. Politiçarët as janë po shtet, as kur gjas punojnë, thosë se dojnë Ulqinin. Kena shumë njerëz të trit, risku nuk kanë pas fat se kjo politika i ka kryjnë, ka dy fakulteta. Me fakultete nuk mundem në gjithë punë. Dhe me thamë papa, me pension, pa dhe mi mere shemull që mu, penzje po të smut me një mu fmive. E smut penzje e me shumë del për mu. Papunësia ishte. Për këtë rini këtu nërë qenë shumë keqë. Krynë djenë shkollat, fakultetet, mu punësu shumë fështit, janë pa familjarë, pa punë janë djenë. Mu hapë dhe një gjatë për këtë rini, me esë për pare se Ulqini s'ka për përsi kërë këtë. Inshallah mu ba ma mirë, për këtë rini, se ajo na ka kryve që rinia inshallah. I prihet ma, qile dhe një gja, hapen hotelet, ndërtohen, se i shgatë Ulqin. Të pak të turist që mund të hasim në rrugët të qytetit, flasin për bukurit natyrore që ka qyteti jonë, për fatë të mirë, nuk janë të njoftuar me probleme të shumta të jetës këtu. For me it's a very nice city, very friendly people, yeah, and I like the weather here, it's very nice to be friendly to all people, to help everybody. Kujtojmë që në fund vitin e kaluar ishin po të njëjta shqetësimet të qytetarëve, siç duket edhe kopertina e vitit 2015 mbyllet me po të njëjtat halle, pa rroga, pa punë, pa rrymë, pa ujë, pa rrugë, pa perspektivë për të rinjtë.